Gjatë ditës e djeshme për 3 persona nga Tetova dhe 8 persona nga Gostivari janë përgatitur parashtresa për kace për mos mbajtjen e maskave mbrojtëse të fytyrës. Gjerëth orës 16:30 në rrugën Goce Delçef në Gostivar, zyrtar policor të MPB-s kanë arrestuar 42 vjeçaren SR nga Çajlani Shkupit, e cila është kërkuar me flet arrest nga gjyqi themelor penal për vuajtje të dënimit në afat prej 12 vite purgim. Pas arrestimit të realizuar me urdhër të gjykatës, Departamenti I Punëve të Brendshme në Gostivar mbrëm rreth orës 22:30 e ka dërguar dhe dorëzuar në institucionin korrektues Burgu I Drizov Shkup për vuajtjen e dënimit. Mbrëm rreth orës 1:30 në një kontroll aksioni të kryer nga punonjësit policor të MPB-s në një objekt hotelerik në Dobërdoll të Gostivarit, kanë arrestuar 25 vjeçaren TK nga Republika e Serbisë për shkak të dyshimit për qëndrim ilegal dhe qëndrim në kundërshtim me qëllimin. Ajo është ndaluar në stacionin policor të Gostivarit për procedurë të mëtejme. Mbrëm rreth orës 23:30, 19 vjeçari OB nga Gostivari në SPB Tetov ka raportuar se në një objekt hotelerie ku ka punuar ka qenë sulmuar fizikisht nga GJ nga fshati Çajle e Gostivarit, po merren masa për zbardhjen dhe dokumentimin e rastit. Gjë në periudhën prej orës 8 deri në orën 18 në zonën e Tetovës është kryer aksion kontrolluesi këmbësorëve dhe sjelljes së tyre në komunikacion. Gjatë kontrollit janë konstatuar dhe sankcionuar 10 kundërvajtje, si dhe janë sankcionuar dhe 5 lloje të tjera të kundërvajtjeve të trafikut.